Nga 11 koriku, Korça ju thërret sërish për Mik Festival që këtë vit feston edicionin e 7. Nën kujdesin e artistes Imva Mula dhe këtë herë, Mik Festival do të bëj bashk artist ndërkombëtar që mbëri në vendin ton për të interpretuar muzik. Sopranoja e njohur shqiptare ka dhënë detaje në lidhje me festivalin, ndërsa zbuloi dhe surprizën e këtij edicioni. Mik Festival është diçka që unë e mora shumë personale, por e pash që të krijosh një festival në një qytet me një tradit kaq të madhe, po me një tradit që ti ke nevojë të gërmosh shumë thellë. Dhe sa më thellë të gërmosh në traditën dhe në kulturën korçare, aq më shumë vlera dalin në pa. Të vesh në sken, të marrësh përsipër të vesh në sken një operet, në fillim na u duk si një gjë e pamundur, por me shumë vullnet dhe në ratë të parë, me dy bashkëpunëtor të shkëlqyer, bashkëpunëtorin letrar, Aleksi Sulioti, edhe bashkëpunëtorin muzikor që është Jusi, ato arritën dy djemë të ri, ta marrin këtë vepër nga pluri dhe ta nxjerrin në ditët e sotme. Është një punë shumë e madhe. Sipas Mulës, festivali Mik me operetën Agimi do të shkruaj sërish historinë pas 70 vitesh. Mik Festival merret me ngjarje ku këtë vit do të startojë me pianistin dhe muzikologun Red Radoja për të vijuar me nën tingujt e trios nga Maqedonia e Veriut me operetën Agimi në Teatrin Zako Çajupi, koncerti nga la me Orkestrën Simfonike të Forcave të Armatosura dhe për ta mbyllur me panairin e punimeve të dorës dhe koncerti nën tingujt e muzikës mesjetare. Muzika, arti, kultura do të shfalosen për gjatë datës 11 deri në 14 korrik në qytetin e bukur të Korçës.